Protestat e dhunshme që po vazhdojnë që nga mbrëmje e së martës në Kiev kanë shënuar shumë të vdekur, qindra të plagosur dhe shumë të arrestuar. Kaosi që mbuloi sheshin e pavarësisë në kryeqytet vazhdon ende ndërsa mediat ndërkombëtare raportojnë për shifra të ndryshme të të vrarve. Sipas BBC, në protesta mbetën të vrarë 25 persona, 14 protestues, 10 policë dhe një gazetar, ndërsa sipas CNN, përleshjet e dhunshme kanë shënuar 26 viktima. Situata e rëndë krijuar në vend ka sjellë reagimin e menjëhershëm të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët i bëjnë thirrje presidentit Janukovic të heqë dorë nga dhuna policore, duke kërcënuar për sanksione të menjëhershme ndaj qeverisë ukrainase. Presidenti i Parlamentit Evropian Jose Manuel Barroso theksoi se politikanët duhet të mbajnë përgjegjësi për situatën e krijuar. Kancelaria gjermane Angela Merkel u shpreh vendosur të mbante anën e njerëzve që po vuajnë. Franca paralajmëroi për sanksione urgjente, ndërsa nga ana tjetër Janukovic ka fajsuar opozitën, kurse Rusia e cilësoi ngjarjen si një tentativë për gru shteti nga forcat ekstremiste. Protesta në vend u rëndua kur pas vdekjes së 9 personave, protestuesit e irrituar sulmuan ndërtesa qeveritare gjatë mbrëmjes së të martës, duke u vënë flakën dhe duke u përleshur me dhunë me policët. Ministria e Shëndetësisë në vend raportoi për 600 të plagosur, gjysma prej tyre policë, ndërsa qindra protestues janë vënë në pranga. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian kanë njoftuar për një mbledhje urgjente në lidhje me situatën e krijuar, ndërsa për shkallëzimin e protestës ka kapërcyer kufit e Kievit, duke u përhapur edhe në qytete të tjera të Ukrainës.